Banka Botërore sot ka nxjerrë raportin rajonal për ekonomitë e rajonit, mes tyre edhe për Shqipërinë. Duket sikur perspektiva afat shkurtër është pozitive, thot Banka Botërore. Ka mbështetur edhe eurobondin e marrë nga qeveria shqiptare. Cili është opinioni juaj, si për perspektivën ekonomike afat shkurtër, afat mesme, afat gjatë, por edhe për eurobondin e marrë nga qeveria rama? So first I should tell you that I'm no expert in this area. So I'm not an economist and my job here in a way. Së pari duhet ju them se nuk jam ekspert i fushës. Nuk jam ekonomist dhe puna ime nuk është makroekonomia, por mikroekonomia në një farë mënyrë. Dhe duhet ju them se një pjesë të madhe të kohës time e kaloj duke u marrë me holësi. Very granular kinds of things. Obviously being able to get the eurobond offering off. Normalisht fakti që u mor eurobondi dhe sipër masat dhe norma relative interesit tregon një nivel besimi në rang botëror dhe aftësinë e ekonomisë shqiptare për të paguar bondin. Kjo është diçka shumë pozitive. Periudha afatgjatë nuk do të caktohet as nga eurobondi, as nga Banka e Shqipërisë, as nga Ministria e Financave, por nga veprimtaria njerëzore me kalimin e kohës. Not by the Bank of Albania, not by the Ministry of Finance, but will be determined by people's activity, right, over time. And if nëse krijohet një mjedis ku njerëzit arrin qëllimet dhe aspiratat për të ndërtuar ekonominë dhe mundësitë që duan, e ardhmja e Shqipërisë do të jetë ndritur. Nëse ka elemente që pengojnë ekonominë, mundësitë do të kufizohen dhe, siç kam thënë më parë, njerëzit kanë prirjen të largohen. Ndaj, nëse nuk shohin mundësi për të ardhmen, për vete dhe fëmijët e tyre, do të keni norma më të larta e migracioni, çka nuk dëshirohet. Ndaj qëllimet e disa prej programeve tona dhe normalisht edhe të programeve qeveritare duhet të krijojnë një mjedis ku njerëzit nxiten të qëndrojnë dhe jo të ikin.